Unë them që do jetë kjo e dyta më shumë, edhe më vjen keq që do jetë kjo se në disa bashki kishte një shans që të mundesh partia socialiste. Them disa, se jo këtë gjitha, këpto, por po të ishe një kandidat i vetëm. Këto të që janë dy, kjo është haptasi që beteje me ramën kam baru këtu, kjo është beteje me njëri tjetër. Ta që kjo, a ka një vlerë të madhe kjo beteje, a do përcaktoj një gjë definitive, unë kam frikë gjithë kjo, se po të ishte, hajtë se po ja vlendë që unë bëllë një problem brënda, po kjo, nuk është se mbyllët me këtë qështje. Prapë grupët do vazhdojnë tjenë aty, se qëfar rrugët do marin, a do kryojnë partijera të reja, a do të bëjnë, apo një grupë do kontrolojë, a i që ka shumicën, do kontrolojë atë e pakicën. Edhe kjo është i tesë që do të shikojnë bas datës 6, por në konceptin tim politik, kjo ka qenë një, për mu është një lëvizje pa të ardhë. Në më thonë, unë do kisha preferu që nga data 25 prill, një largim kryetarit që ishte, atë e kam thënë më bë 6-7 muaj që t'i hapte rrugën një proces i rinovimit me gjithmonë të rinovim. Një palë zgjedhjeve të reja, të vesh, ku t'hynin gjithë ngarku, të bëheshin primare. Nuk u bë asnjë për këtyre ty, u rifillu një betejë alla partizan që kush ka më shumë turm nga mbrapa, shikoj që ka shumë njerëz vazhdon ke stacioni i dytë, i tretë, mirë, pëse kush është rruga, kush është finalja e kësaj pune. Më duket sikur këtu s'kemi në i... Pra në këtë vështrimin të uaj, 6 marsi nuk sjell asnjë surprizë? Shiko, 6 marsi ka pru një lojë, jo 6 marsin vetë vetë, mëse 6 marsi. Gara e. Kuptoti, ka pru, si më thëmë, foltoria, ideja që më brënda aty për dëska për herë të parë debat. Primare, ndoshtë. Kuptoti, që përplasin ide, për them ide, se më thëmë drejtë, shumë ide, unë s'kam parë, kam parë më shumë. Për plasje me disë personave, ti e i keqë, unë jam i mirë, kjo është rathari, ti e me rusën, unë me Amerikanin, e këto mua betë tila, kemi parë, me thënë drejtë, nëse unë nuk kam parë, ndo një blinjë strategjike, se ku do shkojë opozita shqiptare, kush është mënyra për të rëzuhet i ramën, kush janë faktorët në fushë, edhe me pa dhe jërë më ratë parë, kush janë problematikat e Shqipërisërë, se ne nisemi nga një kakulloj presuposti për të bërë një politik reale. Ndryshe pasaj përbëjmë sharpë me njëri tjetërin. Me gjithate, unë për i natyre jam optimist dhe nga gjithë kjo, që me thënë, rëmuj, shof një element me vlerë, të thash. Që për herë të parë, po ka debat, që në i farë mënyre po konfrontohen seriosisht palë më brënda PD-s, sepse me vite kam bëjë loj teatrit kote, me thënë drejten. Aty pushtetin e ka pas gjithë një njëri më brënda PD-s, Kështu që mundet që i këtë rralë nga gjithë kjo punë të dalin disa element pozitiv. Pash kjo rruga definitive për të ngrejt opozitën shqiptarë, unë gjykoj që jo.